Shikoj se ndërroni Ministrisë së Bashku me ciklin e mësimit të gjuhës gjermane falas nga niveli A1 deri në nivelin B2. Në konkretisht jemi me studimin bashkërisht të nivelit A1 në mësimin e parë për shëndetje, si je dhe konkretisht sot do të kryejmë së bashku testin e tretë, i cili është pikërisht për të na treguar se sa kemi arritur të përvetësojmë njohuritë deri më tanishme të këtij mësimi, të mësimit të parë. Dhe realisht që kemi parë, kemi bërë goxha, kemi përfituar dhe kemi përvetësuar dhe kemi të mi ezauruar dhe bërë goxha tema në lidhje me këtë mësim. Konkretisht, le të shikojmë se cilat janë temat që kemi bërë. Vimë njëherë te leksionet. Dhe pas tek mësimi i parë, siç kemi thënë, kemi bërë 3 ditë, le të hedhim një sy shumë shumë në të shpejtë, domethënë temave të cilat ose le të themi çështjeve që do të na mundsohen të mësojmë në këtë mësim. Më pas kalojmë më njëherë tek linku dhe këtu shikojmë pra ato çfarë ne kemi kryer nga ky mësim, që është i ngjyrosur me blu dhe realisht është një material i konsiderueshëm. Dhe jemi konkretisht me provimin apo testin e tretë në të fundit në lidhje me këtë mësim, mësimin e parë. Le të fillojmë pa humbur kohë me këtë test. Klikojmë mbi testin, pra mbi provim. Jemi futur pra tek testi i tretë, i cili ka të bëjë pra me mësimin e parë dhe ku na jepet udhëzimi tani më standard se këto teste janë le të themi strukturuar nga programi në një mënyrë të tillë që ne çdo detyrë të provimit nuk mund ta zgjedhim, në fakt vetëm se një herë. Pra nëse ne e zgjidhim atë sakt, mbetet sakt në program. Përndryshe, nëse ne e zgjidhim në mënyrë të gabuar, ai mbetet gabim në program. Dhe ne nuk kemi mundësi ta korrigjojmë atë, por thjesht kemi mundësi që t'i kthehemi gabimit dhe tek infoja, tek materiali që paraqitet me një pikë çuditëse, na tregohet se cila është zgjidhja e saktë. Le të fillojmë pa humbur kohë me këtë test, vajtë. Dhe kemi filluar konkretisht këtë test të tretë të mësimit të parë për shëndetje si je, ku detyra e parë është vohe kont e. Edhe një herë le të freskojmë njohuritë në lidhje me fjalën Aufgabe. Aufgabe pra është i gjinisë femërore, ky emër i gjuhës gjermane, ndryshe di Aufgabe. Në shumë si ti është di Aufgaben. Dhe kemi thënë, le ta rifreskojmë që në përgjithsi, pra në një masë shumë të madhe, emrat e gjuhës gjermane që mbarojnë me e janë të gjinisë femërore dhe e formojnë shumë si natyre thjesht duke shtuar një në në fund. Dhe jemi konkretisht me ushtrimin e parë dhe kryeradha dhe krye pyetja e tij është bohea kont e, pra nga vjen ai, pra kemi për emrin pyetës bohea nga ose nga ku, kemi foljen komën e cila është ka ardhë më konkretisht zgjedhimi i saj në vetën e tretë numri njëjës koha tashme dhe kemi edhe për emrin vetor e ai, pra bohea kont e nga vjen ai. Dhe më konkretisht kërkohet për nesh në këtë ushtrim se çfarë është saktë, ta dëgjojmë dhe ta zgjidhim. Dhe është këtu pra audio, në cilën do të klikojmë dhe do të dëgjojmë me vëmendje dhe pastaj varësisht asaj që dëgjojmë, do të zgjidhim vendin nga ku vjen her mensor. Pra woher kommt her mensor. Pra do na duhet që të kuptojmë nga audio cili është mensor dhe çfarë thotë ai nga vjen. Pra nuk është kusht që ta dëgjojmë atë që ta thotë në mënyrë direkte aus dem Iran, aus dem Irak, por mundet në një formë, tjetër të vijë kjo çështje dhe ajo që kërkohet për nesh është që të jemi vigjilent, që të arrijmë të hetojmë dhe të konstatojmë se nga vjen her mensur. Pra, nga vjen zotri mensur. Le ta dëgjojmë atë. Guten Tag. Sind Sie Herr Mansur? Ja, genau. Und Sie kommen aus dem Iran? Nein. Ich komme aus dem Irak. Kjo ishte audio, siç e dëgjuan pra, personit ju drejtua pyetja nga personeli institucionit përkatës. A është fillimisht ky person Herr Mansur, a është ai zotëri Mansur? Pastaj u pyet, a vini ju nga Irani? Dhe ju përgjigj, jo, nuk vi nga Irani, unë vi nga Iraku. Pra, zgjidhja e durë është pikërisht kjo këtu, aus dem Irak. Pra, thënë
në mënyrë të gjatë kjo fjali është Herr Mansour kommt aus dem Irak. Ergebnis, le të shikojmë rezultatin dhe programi na thotë që kemi zgjidhur sakt këtë ushtrim të parë. Vajte, tutje, jemi me ushtrimin apo detyrën e dytë. Dhe kryera dhe saj është fjalia dëftore Das ist Melek. Pra, kjo është Meleku. Dhe na kërkohet për nesh të kemi parasysh a janë të sakta apo të gabuara letemi tekstet e më poshtme. Të lexojmë dhe të zgjidhim. Dhe kjo përbën atë që në ushtrime konsiderohet lezën. Ajo e para konsiderohet hërën, hërën pa të dëgjojmë diçka dhe të përgjigjemi pyetjeve në përputhje me atë që dëgjuan. Kurse këtu lezën, pra të dëgjojmë, të lexojmë diçka në tekst dhe të përgjigjemi pyetjeve që vijnë në përputhje me tekstin që lexojmë. Më konkretisht teksti është ky: Das ist Melek Schneider. Pra, kjo është Melek Schneider. Sie kommt aus Deutschland. Ajo vjen nga Gjermania. Sie spricht Deutsch, Türkisch, Englisch und ein bisschen Spanisch. Pra, ajo flet gjermanisht, turqisht, anglisht dhe pak spanisht. Dhe pyetja që më shtrohet, së pari është Melek spricht Türkisch. Pra, Melek është një fjali dëftore, e cila na jep një pohim dhe ne duhet dim a është rishtig, pra është i sakt ky pohim, apo është falsh, falsh do të thotë i gabuar. Ky pohim është që Melek shprisht tyrkisht, le ta shikojmë, kjo është Melek dhe zi shprisht dojtë tyrkisht, po ajo flet turqisht, pra ky pohim i parë është rishtig. Së dyti, Melek kommt aus der Türkei, pra Melek vjen nga Turqia. Edhe njëherë këtu, kujdes, emri i disa prej shteteve, dhe kjo përbën, le të themi, një rast specifik të veçantë, kurse në përgjithësi emrat e shteteve nuk kanë një shquese për para, por disa prej shteteve, si që kemi marrë tani më, kanë për para tyre një shquese, dhe kjo një, si që di, lakohet varësisht emrit që i paraprim. Dhe në këtë rast, lakimi i saj, është nga gjinia femërore Die Türkei, rasa emrore, pra di Türkei, këtu ka ardhur në rasën dhanore të gjinisë femrore, e cila bëhet me lakimin e kësaj një shquese në trajtën der, pra aus der Türkei. Pra, këtu emri i shtetit të Turqisë ka ardhur në rasën dhanore. Dhe le të shikojmë tek pohimi, a vjen realisht Melek nga Turqia? Le të shikojmë, Das ist Melek Schneider. Sie kommt aus, jo, ajo vjen nga aus Deutschland. Ajo flet turqisht, ama për të ardhur, ajo vjen nga Gjermania. Pra ajo vjen nga Gjermania, atëherë i takon që ky pohim është falsh, falsh të thot i gabuar. Dhe qikojmë të rezultati e ngjebnis, po i kemi zidhur drejt dhe këtë nga e pohon edhe programi për mes simboleve të saksis të cilët kanë ngjyrën karakteristike jeshile dhe atë shenjën e saktësisë. Vajtë, kemi ardhur kështu në detyrën e tretë. Besoj nga 5 detyra zakonisht, testet kanë nga 5 detyra dhe kryerata e kësaj detyre është informacionin, informacionin. Dhe këtu le të japim një rregull shumë interesant që të gjitha fjalët që në gjuhën gjermane mbarojnë me tion janë të gjinisë femërore. Pra, thuhet di informacion, marrin njën shquese të gjinisë femërore, di informacion, dhe shumë si tyre bëhet duke shtuar një e në, pra di informacionën. Pra informacionin, themi edhe në gjuhën shqipe, dhe kërkohet për nesh çfarë përshtatet të plotësojmë. Sërisht jemi pra në detyrën e formës lezën, pra do të lexojmë një tekst dhe varësisht këtij teksti që lexojmë, do të shkruajmë atë që na kërkohet. Dhe teksti është ky: Rola Tontau kommt aus Griechenland. Pra, kjo Rola Tontau vjen nga Greqia. Ihre Muttersprache ist Griechisch. Griechisch. Pra, këtu fjala ihre, ihre Muttersprache, ky është përemri vetor i gjinisë femërore që i paraprin këtij emri të gjinisë femërore Muttersprache. Ky është një emër i përbërë nga dy fjalë. Fjala e parë është Mutter. Mutter në gjuhën gjermane i thonë nënës dhe Sprache gjuhës. Që të dy këto emra janë të gjinisë femërore, por si rregull në gjuhën gjermane
Gjinia e emrit të përbërë, si kurse ky këtu, varet nga emri i fundit në këtë emër të përbërë, që është fjala shprahër, apo emri shprahër. Dhe duke qënë se shprahër është në gjinin femërore, atëherë, ky emri i përbërë i takon të jetë i gjinis femërore. Dhe për emri vetor, në lidhje me të, merë po kështu gjinin e këti emri. Dhe bëhet pikërisht irë. Irë mund të shprahër. Pra gjuha e saj. Ist griechisch. Gjuha e saj është greqisht. Ose greqishtja. Dhe më të tjerë vion, kjo tekst, Sie möchte Deutsch im Kurs A1 lernen. Pra, möchte këtu është pëlqen, kuptimi, pëlqen, ajo pëlqen, Sie möchte Deutsch im Kurs A1 lernen. Möchte lernen, tu kemi të bëjmë me një folje e cila ka ardhur krahas foljes ndihmëse. Folja ndihmëse, möchte, dhe pasaj vjen folja bazë qendrore lernen. Pra, folja lernen vjen në momentin kur shoqërosi, kurse në gjuhën shqipe, don të mësoj. Pra, këtë kuptimi i kësaj dhe të themi trajtë foljore, e cila formohet nga folja gjysëm ndihmëse plus paskajorja e foljes qendrore. Kjo folje në këtë rast është akur, sikurse është ashtu sikurse në gjuhën shqipe. Pra, möchte është këtu e ka kuptimin realisht folja qendrore e kësaj folje, domethënë e ka kuptimin kur pëlqen diçka, pëlqen. Pra ajo pëlqen të mësoj. Dhe zakonisht kjo trajt e ardhjes së foljes në gjuhën gjermane të paraprirë nga folja ndihmëse ose gjysëm ndihmëse është e tillë që fillimisht te kallëzuesi vjen folja ndihmëse e zgjedhuar dhe në fundin e fjalisë vjen folja qendrore e cila vjen në trajtën paskajore. Pra në këtë rast folja qendrore është folja lernen, mëson. Dhe folja ndihmëse është pëlqen ose do ose dëshiron. Dhe siç e shikoj, trajta e fjalisë është e tillë që fillimisht ka ardhur kryefjala, pastaj vjen kallëzuesi i cili realisht përbohet nga të dy këto folje, pra nga folja qendrore dhe folja ndihmëse. Por rregulli i gjuhës gjermane është që në momentet kur kemi folje qendrore të trajtës së paraprirë me folje ndihmëse, atëherë folja ndihmëse zgjedhohet dhe vjen e dyta në pozicionin e fjalisë, pastaj vjen pjesa tjetër e fjalisë dhe në fund mbyllet fjalia me foljen qendrore në paskajorën e kësaj folje. Më konkretisht kuptimi i kësaj fjalie, pra dhe kështu realisht duhet ta përkthejmë gjithmonë në gjuhën shqipe, sepse nuk funksionon në gjuhën shqipe që të përkthehet fjalë për fjalë. Në gjuhën shqipe është ajo dëshiron të mësoj. Dhe pastaj pjesa tjetër, pra ajo dëshiron, gjithmonë kur kemi folje ndihmëse, sikurse folja mështen, që veta e tretë e numrit njëjës të saj është mështe, gjithmonë, do të thonë, kur kemi folje ndihmëse, do të shikojmë me njëherë pasaj për folje qendrore në trajtën e paskajorës e saj. Dhe, ose le themi foljen fikse, në trajtën e paskajorës e saj, dhe po këshu duhet jetë edhe çështja e përkthimit, pra do të themi ajo, möchte, do, dëshiron, ose pëlqen, lernen, të mësoj, Deutsch, gjermanisht, im Kurs A1, në kursin A1-sh. Pra, ky është le të themi një informacion që me siguri do të vijë shumë çka në lidhje me të, por si fillim le ta kemi, si thot ajo shpreha, le të jetë, do të thon në backgroundin ton që ta kemi parasysh nëse do të na vi më pas dhe do ta kemi më të lehtë që të ndërtojmë do të thon një urit e detajuara mbi diçka që e kemi le të themi cekur paraprakisht. Bazuar në këtë tekst, pra jemi në trajtën lezën të provimit ton, do të mbushim këtë që vjen poshtë. E para, Anmeldung. Anmeldung do të thotë regjistrim në gjuhën gjermane dhe po kështu le t'ju japim një rregull fiks standard të gjuhës gjermane që çdo fjalë që mbaron me ung më parë dham rregullin që çdo fjalë që mbaron me tion është e gjinisë femërore. Pra merr di në mënyrë shquese di përpara
dhe shumë si saj formohet duke shtuar një N, si rastin e fjalë di informacion, informacioni, di informacionen, informacionet. Po kështu e njëta vlen edhe për ung. Çdo fjalë që në gjuhën gjermane merr, le të themi, prapa shtesën ung, pra jemi në fjalë formim, prapa shtesën ung, kjo fjalë është e gjinisë femërore, pra në rastin e fjalë di anmeldung, pra regjistrimi, dhe shumë si saj, po kështu si kurse më sipër, bëhet duke shtuar një e në, di anmeldungen, di anmeldungen, pra di anmeldung, regjistrimi, di anmeldungen, regjistrimet, dhe pastaj vion, regjistrimet për kursin e gjuhës gjermane të nivelit A1, pra A1-sh. Dhe së pari në kërkohet emri, si që është emri, dhe pikërisht këtu është emri i personit që do të regjistrohet. Emri pra dhe njerë, Rola Tontou. Tontou. Land, këtu, nësa kuptoj, nuk ka nevoj që të vendosim pik, njëse si do të shohim, por mendoj që nuk ka nevoj të përdorim pik pra, sepse kjo është thjesht një regjistrim dhe nuk përbën në vetë një fjali. Pastaj, land, nga vjen kjo shteti, vendi, nga vjen Rola. Si që thuat edhe këtu, është sqaruar Kont aus Griechenland. Ka vjen nga Greqia, pra e shkruar Griechen, në fakt në shëtë buq, shen, land. Griechen, land. Tu si që kemi thonë, kemi zanorin i të ndjeku nga eja, që si që din, përgjithsisht, pra në masë ndërmuese, përveç se tek shtetet, Italien, etj. Në masë ndërmuese, kur i ndiqet nga eja, kjo të thotë që ajo zgjatet dhe theksohet. Zgjatet makset dhe theksohet. Pastaj kemi edhe shën, si që kemi thonë, që gjithmonë pa çdo zanore, përveç zanoreve të rrumbullakosura A, O, U, ku lexohet H, pa çdo zanore tjetër veç kryer të trejave, CH-ja lexohet sh, sh, pra sh e butë. Griechen land. Dhe e fundit, gjua që flet kjo dhe të themi ky person. Dhe më konkretisht gjua që flet është të kjo fjali IR, mutë shprache, pra gjua e saj antare ose gjua e saj endërnës ist griechisch. Pra kjo është gjua griechisch. Dhe këtu kemi, shikoni, atë formën standarde të formimit, formën standarde të formimit të fjales të gjuhës nisur nga fjala e shtetit. Pra, si që kemi thënë, merret tema apo rënja grish dhe i shtohet prapa shtesa ish, gri, shish, gri, shish. Mendoj që kjo është gjithja sakt dhe ta shikojmë tek rezultati. Po, e kemi zgjidhur sakt dhe ka pasur sens, pra edhe ajo që thamë që nuk ka nevojë të vendosim pik, sepse nëse ne do të vendosim pik, në siguri programi do të na njëjë për gabim atë, pasi këtu nuk bëhet fjalë për fjali, por bëhet fjalë thjesht për të dhëna. Kalojmë tek ushtrimi i 4, dhe i parafundit, nëse duket. Mitteilung, pra. Mitteilung është kur ndan informacionin me dikë. Dhe kjo sërish shikoni, është me ung në fund, dhe automatikisht e kuptojmë që është një emër i gjinisë femërore, dini tajlum, pra, si që shikojmë të i alidojt e shkurtën, sepse pasaj vinë me një herë, dy bashtinglore, i tajlum. Dhe shumë si i kësaj fjale i këti emri, bëhet duke shtuar e në dini tajlum. Dhe kërkesa që nga kërkohet është se qëfar për shtate, të bëjmë zgjedhjen e duhur. Fillojmë njëherë, pra do të zgjedhim këtu, qëfar duhet që kërëm, halo apo aufi dërzihem? Normalisht, në njëherë, sa po gjithë kush që i din kuptimin e tyre dy fjalëve, sa po të shikoj atë e vë pak sa buzën e gaz, sepse din që përshëndetja hyrëse, dhe këtu kemi të bëjmë një përshëndetje hyrëse, është fillimi i asaj qëfar duham të ndajmë, informacion që duham të ndajmë me këtë personin fjalë për shembull. Dhe përshëndetja hyrëse, halo, është më kështë auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen është kur e mbyllim, le temi, një dialog në dikë dhe largohemi.
kjo është përshëndetse, ndarëse, kurse përshëndetja, le të them përshëndetje, ndarëse, kurse përshëndetja e hyrëse është halo. Dhe automatikisht sa po e shikojmë të përshëndetje, kuptojmë që këtu kemi të bëjmë me një, le të themi, komunikim të formës familjare. Pra, janë personë që njihen, pra komunikim, jo zyrtar. Dhe e shikojmë këtu, më pas, se çfarë na kërkohet. Na kërkohet të kashënësori për emrin fetor të vetës së parë bën njëjës, cila është folja e duhur bist apo bin. Dhe ne e dim, e kemi mësuar dhe duhet të mashkas nga ky rast që t'ju le të themi t'ju bëj një lloj nxitje motivimi që ti mësojmë përmendësh, ti mësojmë me symbyll si çdo populli zgjedhimet e foljeve bazë, siç është folja zain, siç është folja hadën. Sidomos folja zain, folja e çrregut. Pra më njëherë ta sillojmë edhe folja zain, pra zain poskajore, për të qenë, pa qenë, pastaj zgjedhimi i saj në veten e parë numri njëjës ish bin, në veten e dytë numri njëjës kohë tashme du bist. Pra këtu, përderisa kemi ish, atëherë automatikisht zgjedhimi i duhur është ish bin, Karim. Më pas ish sërisht, ish, kemi foljen hajsën, edhe këtë ta mësojmë përmendsh, ta lexojmë drejt, pra dhe ta fiksojmë, ta memorizojmë drejt zgjedhimin e kësaj folje, foljes hajse me vetëm parë numrit njëjës, që është ish hajse. Pra, dhe kujdes tek folja hajse, sepse kemi një SC. Kujdes pra tek fjalët që kanë SC, ja ku kemi edhe një tjetër fjalë në fundin e kësaj, le të themi, e këtij teksti, kemi një tjetër fjalë që ka SC. Kujdes me fjalët që kanë SC, sepse nëse shkruan ndryshe në S tjetër, është gabim. Pra, ish hajse, aus dem Irak, jo, nuk shkon, por duhet të jetë ish komë, unë vi nga Iraku. Dhe sërisht kemi të bëjmë me një shtetë i cili ka një eshquese para ti dhe e kuptojmë automatikisht që në rasën e mënore, ky shtetë është gjinia mashkullore, pra është deja Irak, pse e kuptojmë, sepse pikërisht zgjedhimi i gjinisë mashkullore në rasën dhanore, njëja shquese bëhet nga dea në dem. Më pas vion fjallia jonë, unë dhea për du, automatikisht e dim që zgjedhimi i foljes zajnë është pikërisht bist. Dhea, bist, du. Dhe në fakt edhe kjo është e struktura fjallisë. Personi pyet se kush je ti. Më pas vion fjallia komst apo shprist. Për desa bëhet fjallë për një gjuhë, Deutsch, atëherë shprist. Sprist du gut Deutsch. Pra, und wer bist du, dhe kush je ti? Pastaj thot, a flet ti mirë gjermanisht? Dhe më pas vjen dhe thot, ich spreche apo sprist. Atëherë, edhe njëherë apeli që të mësojmë sa më mirë zgjedhimin e foljes sprechen për të paktën këto katër përemra që kemi marrë. Për përemrin ish, pra un, ish spreche është zgjedhimi i saktë. Për përemrin du shprist, pra ka këtë sën shtesë, dhe er zi, pra aji ajo, shprisht, pra së, pasë shprisht, për vetën e tretë në njëjës, dhe zi, për emri vetor misjeles, zi shpreshen, pra ish, kjo është forma e sakt, ish shpreshen, ze o gut, arabish, dhe ka vendosur këtë shenjë këtu, me cila është shenjë e letemi busqeshjes, apo, të paramentit që donë të fus tjetërit atë le të themi humorin e mirë. Pastaj, në fund, kemi këtë fjali, cila është e trajtës urdërore, shrajt mirë. Shrajt është, le të themi, zgjedhimi i foljes, shrajbën. Shrajbën, shrajbën dhe thot, shkruaj. Dhe këtu në këtë rast, ka ardhur, do më thënë, forma urdërore për cilën dhe të flasim kur të këtë radha, dhe përkëthimi konkret është shrajt mirë, në shkruaj mua, kujt mua, pra mirë, kjo është përemri vetor i vetës së parë, numri njëjës, rasa dhanore, mirë. Dhe në fund e kam mbyllur me file kryse, pra përshëndetje të shumëta, që më të themi përshëndetje të madhe ose të shumë, dhe në fund ka shënuar emrin e ti personin që e ka bërë këtë informacion që ka ndarë me të personin tjetër. Ne qikojmë tek Ergebnis, a i kemi zgjidhur drejt apo jo tek rezultatit?
Po, por kam në thotë që ne e kemi zgjedhur drejt edhe këtë ushtrim. Vajtë, kaloj më tutje. Dhe jemi me detyrën e 5 dhe të fundit, ku na vjen pra krye radha, zvaj, fkagën, dy fjali, thotë. Dhe kërkon prej nesh që në këto dy fjali të rendisin sakt pjesët apo gjymtyrët e fjalisë. Dhe më konkretisht në këto dy fjali kemi të bëjmë së pari me fjalin pyetëse të tipit ja nein fragen, pra vendoset fillimisht kallëzuesi ose folja, pastaj vendoset kryefjala, që në këtë rast këtë kryefjalë e përbën prej emrit vetor i vetës së dytë në njëjës du, dhe më pas vendoset pjesa tjetër plotësuese e fjalisë. Dhe kjo është pra fjalia e cila është renditur dhe përbën në vetvete një ja nein fragë. Kurse fjalia e dytë dhe e fundit, më falni, fjalia e dytë dhe e fundit është fjalia pyetëse e tipit dhe fragë. Pra, fjalia e cila përbohet nga një përemër pyetës që fillon me dhe, pastaj si që dim struktura është e tillë që vjen pikërisht folja dhe së fundi vjen edhe kryefjala vojë komstu, pra nga vjen ti. Këto janë fjalitë dhe radhitë të tyre, të cilat i mendojmë të sakta, le të shikojmë tek Ergebnis, pra rezultati, dhe programin në thotë se zgjidhja jonë ka qenë e saktë. Dhe kemi ardhur kështu në test e Ergebnis, pra rezultatin e testit, dhe na thotë programi automatik, Sie haben den Test mit 100% bestanden. Këtu kemi atë foljen e kohës së kryer. Haben bestanden, keni kaluar, i thotë ju, e keni kaluar testi. Zakonisht, kur kemi një folje të strukturuar me foljen ndihmëse apo gjysmë ndihmëse dhe pastaj foljen fikse, për ta përkthyer në shqip, forma më e mirë është që e njëherë të lexojmë pjesën e parë të foljes dhe pjesën e fundit. Pra, zi haben, me shtandën ju e keni kaluar, den test, testin me 100%. Herzlichen Glückwunsch, Altin. Pra, urime të përzemër të Altin. Dhe shikojmë këtu rezultatet. Kemi përfunduar kështu edhe me këtë, le të themi, regjistrim në lidhje me testin e tret, lidhur me mësimin e parë për shëndetje si je. Shpresojmë që edhe ky regjistrim të jetë një regjistrim për të cilit do të keni dobi, dhe në fund s'na mbetet veç se të urojmë për ju mbarësi dhe sukses në çdo aspekt të jetës suaj.